Mohamed Salah është heroi I Liverpoolit në javën e 10 të Premier Ligës Angleze. Sulmuesi egjiptian shënoi golin e vetëm në fitoren e të kuqve përball Manchester Cityt në Anfield Road. Liverpooli cilësoi si skuadër jo favorite në këtë përballje, por të besuarit e Klopp u treguan pragmatizëm duke I marrë më të mirën ndeshjes. Rastet nuk munguan as në krahun tjetër tek qytetarët, por rezultuan të pafat. Diferenca mes vendit të parë në Premier League, Arsenali dhe vendit të dytë Manchester City shkoi në 4 pikë. Ekipi Artetas fitoi ndaj Leedsit me një gol të Saka, duke shkuar në kuotën e 27 pikëve. Manchester United nuk shkoi më shumë se një barazim pa gola me rivalin direkt në tabelë Newcastle. Chelsea Graham Potter rrëmbeu dhe fitoren e 4 të radhazi duke konfirmuar formën shumë të mirë, ku golat u shënuan nga Mason Mount, po ashtu edhe skuadra tjetër e Londrës, Tottenham, triumfoi në shtëpinë ndaj Evertonit me rezultatin 2-0. Golat u shënuan nga Kane dhe Højbjerg. Kampionati u dhe hiqet nga Arsenali, ndërsa pas ti vinë City, Tottenham dhe Chelsea.